Khutuat amelije li tezkiyeti nefs. Cilët janë disa hapa praktike për ta pastruar vetveten, a thu vallë? Ma'rifatu nefsi wa darajatiha. Duhet njeriu që ta njohë nefsin e tij dhe llojshmërinë e nefsit të tij. Faman arafa da'fa nafsihi suhila alayhi islahuha. Po shkak se thot, ai i cili e din thot pikën e dopt vetvetes së tij, ai i cili e njeh pra vetveten, nefsin e tij, të mira dhe të këqijat. Ai thot shumë lehtë thot e ka thot për me rregullu thot vetveten. Me përmirësu vetveten. Pra kjo është edhe kështu te punë profesionale. Apo kur e din për shembull një telefoni, kur di ka problemi, apo një orë, apo një mikrofoni, apo i sjell, kur e din ka problemi shumë lehtë, pra e ka mjeshi me rregullu atë, se e di ka problemi. Ose me rregullu atë çka është, ose me ndru keq me pruni tjetër dhe u rregullu. Mirë, po ma keq edhe për mjeshin, se sa ku nuk e din vëlla çka ka. E sill naton, e sill keton, nuk ban. Mendon se u rregullu, nuk e rregullu. Pra ata dhe njeriu duhet me qenë shumë vigjilent, sidomos besimtari që ta njeh vetveten. Njeh vetveten më shumë se çdo kush tjetër. Edhe njeriu në fakt kjo është shumë pikë me rëndësi me njeh vetveten. A di pse? Për shkak se ai i cili e njeh vetveten i nderuar, ai shumë sende tjera pasaj kanë më rregullu. Një nga ato që ka i rregulluar është se ai nuk e ka det kush e lavdëron edhe kush e nënçmon. Pse? Ai që e lavdëron më shumë se sa ai nuk vetë mashtrohet, pra, nuk i thot vetes se mashallah kush kokësha se më ka thonë po më lavdëroj. Jo, besoj e di vetë. Që janë lavdërata tepruese. Apo ata cilët nënçmojnë shumë me qëllim tuljes prestigjit, çka? Pra edhe kjo nuk talenti, se e di se nuk ja i cili thoi njerëzit për ti. Pra ata njohja në vetvetes, një nga pikat është kjo çka të rregullon, një dhe e dyta raport me Allahun xhelle fi'ula. E din kë i problemet dhe të njëjtën kohë i rri përballë kurthave të shejtanit më shumë. Pse? Se i din pikat e dobta tuat. Edhe di se shejtani gjithherë sulmon te pikat e dobta, kjo është edhe te sportet luftarake, kupton? Që thar ku të mshona ku të kur e di ku pikën e dopt. Pra dhe shejtani di se te pikat e dobta. Kur ti nuk i din pikat e dobta tuat, si ka mundësi më mbrojt? Si ka mundësi ti kupton ndoshta me rregullu vetveten? Si ka mundësi me ditë në fakt që ke nevojë për me rregullu vetveten? S'ki nevojë. Dhe me thonë nuk ki mundësi. Për ata kjo gjë është shumë e rëndësishme të nderuar. E dyta